Qeveria vendosi mbylljen e klubeve të natës, diskove, lounge-bareve dhe çdo lloj shërbimi të kësaj natyre në mjedis të mbyllur apo të hapur, përveç restoranteve. Në rast se do të konstatohet hapja e diskove, biznesi do të gjobitet me 3 milion lekë dhe një vit pezullim. Muzika pasorës 20 në të gjitha mjediset e shërbimit të çfarëdo lloj ndalohet dhe nëse vendimi nuk zbatohet, subjekti gjobitet me 1 milion lekë dhe 6 muaj pezullim. Kështu ka bërë me dije në një konferencë për shtyp ministria e shëndetësisë dhe mbrojtjes sociale Ogerta Manastirliu. Siç u kemi informuar deri më sot, Shqipëria vijon të ketë rritje të shifrave të infektuarve me COVID-19. 123 pacientë konfirmuar me COVID-19 janë duke u trajtuar aktualisht në spitalet COVID. Dhe 112 qytetarë fatkeqësisht e kanë humbur betejën me virusin edhe pas përpjekjeve të jashtëzakonshme të personelit tonë shëndetësor. Kjo situatë që po kalojmë kërkon zbatimin rigoroz të rregullave dhe protokolleve të sigurisë. Çdo neglizhencë apo mos respektimi masave cënon shëndetin e të gjithëve. Virusi nuk bën përzgjedhje. Ai prek çdo moshë dhe përhapet me shpejtësi aty ku njerëzit e lejojnë. Ndërsa vihet re në javët e fundit një rritje e ndërgjegjësimit të qytetarëve, e respektimit më të mirë të masave të distancimit social, si dhe e përdorimit të maskave, me njëherë pas miratimit të aktit normativ nga qeveria shqiptare, e njëjta gjë nuk mund të thuhet për klubet e natës, diskot apo mjediset të tjera si këto. Kemi konstatuar që në këtë periudhë, ato janë kthyer në vend grumbullime të rinjsh, ku injorohet dhe sfidohet totalisht zbatimi i masave të domosdoshme për parandalimin e infeksionit SARS-CoV-2, duke i shëndruar në vatra potenciale të infeksionit. Të rinjtë dhe personat që frekuentojnë këto mjedise, në kushte të papranueshme për një kohë pandemie, bëhen kështu bartës të virusit në dëmtë të afërmve dhe më të moshuarve. Qeveria shqiptare ka vendosur që nga sot i thot stop kësaj sfide që u bëhet rregullave të vendosura për të frenuar pandeminë, me qëllim uljen e numrit të infeksioneve dhe mbrojtjen e shëndetit të qytetarëve dhe jetës së më të dobëve mes nesh. E kemi thënë dhe nuk do të lodhemi së përsërituri. Prioriteti ynë numër 1 është mbrojtja e jetës së qytetarëve. Me vetëm këtë prioritet në mendje, do të marrim të gjitha masat e domosdoshme. Me vendimin e qeverisë hyn në fuqi akti normativ, i cili ndalon hapjen e klubeve të natës, diskove dhe çdo lloj shërbimi i kësaj natyre në mjedis të mbyllur apo të hapur. Mos respektimi i këtij detyrimi nga subjektet dënohet me gjob 3 milion lekë dhe me pezullim të aktivitetit për një periudhë një vjeçare. Akti normativ ndalon muzikën pas orës 20 në të gjithë mjediset e shërbimeve të çfarëdo lloji. Mos respektimi i këtij detyrimi nga subjektet dënohet me gjob 1 milion lekë dhe në rast përsëritje me pezullim të aktivitetit për një periudhë 6 mujore. Nuk duhet të harrojmë për asnjë moment se gjithë bota është në një moment pandemie. Nuk duhet të harrojmë për asnjë moment se për të mbrojtur shëndetin duhet që gjithë secili të bëjë pjesën e tij dhe gjithë secili të marrë përgjegjësi për veten dhe për tjetrin. Nuk duhet të harrojmë për asnjë moment se normalia e re kërkon edhe sakrifica, me qëllim që nesër askush të mos pendohet për pasoja që mund të kishte parandaluar thjesht përmes një sjelljeje më të përgjegjshme. Çdo shtet dhe autoritet kudo në botë ka kuptuar tashmë nga eksperienca disa mujore e luftës me virusin, se suksesi varet vetëm nga ndërgjegjësimi i qytetarëve dhe bashkëpunimi i tyre me autoritetet shëndetësore. Dhe kudo qeverit po u bëjnë thirrje qytetarëve, që në këtë luftë që do të zgjasë të bëhen palë me autoritetet dhe jo me virusin. Çdo shtet dhe institucion kudo në botë është duke përshtatur ditë pas dite masat për frenimin e kësaj pandemie, e cila do ta ketë fundin me gjetjen e një kure apo me prodhimin e vaksinës. Deri atëherë, të gjithë së bashku, do të duhet të përballojmë normalitetin e ri me zbatimin rigoroz të masave të distancimit social, higjienës vetjake dhe përdorimit të maskës, dhe çdo lloj mase tjetër që autoritetet shëndetësore do të rekomandojnë për mbrojtjen e shëndetit tuaj.
Vendimi I qeverisë për miratimin e aktit normativ vjen pas shumë denoncimeve për atë që ndodh nga jugu në veri të vendit me klubet e natës në bregdet, grumbuj dhe jo respektim të masave anti-Covid. Në aktin normativ I cili me vendim të qeverisë ka hyrë sot në fuqi, ndalohet hapja e klubeve të natës, diskove, lounge-bareve dhe çdo lloj shërbimi të kësaj natyre në mjedis të mbyllur apo të hapur përveç restoranteve. Mos respektimi I këtij detyrimi nga subjektet dënohet me gjob 3 milion lekë dhe me pezullim aktiviteti për një periudhë një vjeçare. Ndalohet muzika pas orës 20 në të gjithë mjediset e shërbimeve të çfarëdo lloji. Mos respektimi këtij detyrimi nga subjektet dënohet me gjob 1 milion lekë dhe në rast përsëritje me pezullim të aktivitetit për një periudhë 6 mujore.